Qysh? Xuxi. Je. Je, je fetar. Je, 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 ma i mira. Je si gjerdan me lira. E ta, zemër. Je fetar edhe për muzikën, çka menon për muzikën, a, a është, a din kësi pyetje s'ta ka bo dikush ndoshta ma herët veç, A jetohet be pa muzikë? Çka menon ti si Xuxi? Jetohet edhe pa muzikë, pa dyshim që po. jetohet pa muzikë. O, na sprovon Zoti pa... Po, po, qashtu. Që mos na sprovoft. Tani, për një me, as nuk jom i thirrun edhe kur nuk kam një, një, një thanje të pejgamberit alejhi selam një hadith të saktë me ta interpretu nuk marr guximin me fol As me po fol që unë jom ka knoj po Kongë të re ke bo. E vërtetë. Djali i mixhës, djali i axhës, Arsim Bunjaku. Edhe ja kam hak veç me i kërku falje për një arsye, sepse me gojë tem edhe ma herët, po me theks veçantë në Big Brother se një tekst ma ka pas bo të një kangës, edhe e kum përmend edhe Kum thonë, tekst, Arsimi mundet me bo kangë, ka bo ndoshta me mija kangë, po mu s'mundet me bo kangë se diqysh shija e sene, edhe ka ndodhë që sa kum dalë, jom shku me vizitu edhe kangën edhe tekstin e Hyjnesha e Prishtinës, e ka bo Arsimi edhe i falënderohna shumë. By the way, Mundet mos me t'ra n'men, po unë po kam qef veç me kallzu që ka tash që nja 10 ditë jom bo gjysh, edhe... Urime, Xuxi u bo gjysh, Faleminderit shumë. e ka një mesë. Po, e bardhë bilur. E bardhë bilur, bravo. Edhe përndryshe, është një farë ndjenje koxha, koxha, koxha e veçantë. Nice. Hajde ta bojmë. Baba yt e din. Eh po. Edhe unë e di. Gati. Po menoj për vajza. Që çfarë gëzimi është, e le ti më për mesë. Dhe ma shumë për dëshë. Eksakt, po. eksakt, eksakt. Paska me të knaqe, paska me të dhonë një, një, një gëzim e një të shtyme, ah, edhe tash projekti i ri. Edhe unë isha pas qef me falenderu Arsimin që ta ka bo këtë kongë. Edhe sa herë kum thirrë, Për 5 minuta u kon teksti gati, do me thonë... Giza është. Për një i ka, i ka që që tu i ka. Qashtu? No problem. Ama veç ja shpjegon ça po du. Po du diçka Prishtina, Kurizi, Dardania, Kafiqa, të në këni, frrrrt, e ki tekstin. E vërtet. Me pas munu, s'kishe dit as vetë me bo qashtu ani këni. Thank you, brother. Ani, kena mu munu me bo edhe pse hala s'u dal. Ama mos mi hi në hak, po edhe një kangë jemi tu e bo bashkë me Andosin, Kangë që po ashtu ka me ardhë me videoklip edhe shumë shpejt besoj, kështu që jom tu punu edhe po kam qef me punu se siç e përmena impakti edhe që kjo përkrahja e njerëzve më kanë shti me punu.